Radio Fontana 98.8 MHz FM. Radio Fontana, programi I Mengjesit. Nga e hëna në të premte prej orës 8 deri në orën 10, kurse të shtunave dhe të dielave si dhe ditëve të festave nga ora 9 deri në orën 11. Mengjesit dhe përshëndetje për gjithë ju ndëgjues të nderuar dhe shumë të respektuar të programit të Mengjesit përkatësisht të Radio Fontanës kudo që jeni duke na dëgjuar në këtë orë të hershme. Ora është 8:05. Do të jemi së bashku deri në ora 10 me informacionet më të reja që kanë ndodhur gjatë 24 orësh të fundit në vend, rajon dhe botë. Do të kemi informacione të ndryshme, duke filluar nga këto që janë impenjuese për gjithë popullin shqiptar, politike dhe ekonomike, po ashtu edhe ato sociale do të jenë një ndër informacionet e rëndësishme të këtij programit. Do të përshëndesim të gjithë ata dëgjues që tani më janë të zgjuar në kohë të Mengjesit dhe shumica ndoshta janë duke u bërë punë gati për të filluar punët e Mengjesit ose punët që i kanë obligative shtetërore apo edhe private. Ju shkoft një ditë e mbar me plot diell dhe një ditë tamam e disponueshme për punën. 044-528-087 është numri I telefonisë mobile që pret letrat e juaja. Nëse keni ndonjë problem në lagjen apo fshatin apo qytetin tuaj, mund të na telefononi dhe mund të mundohem edhe ne të zgjidhim bashku ndonjë problem apo ta bartim problemin të njerëzit kompetent që janë për zgjidhjet e tyre. 044-1500-27 është numri I telefonisë mobile ose që pret inkuadrimet direkte prej jush për të diskutuar ndonjë pyetje që do ta diskutojmë mes veti nga përditshmëria jon aktuale. Gjithashtu, edhe numri I telefonisë fikse është I hapur gjithmonë për ju. Prefiksi 039 45 0045 ju mirëpret. Patjetër që dua t'i përshëndes edhe mërgjimtarët që tani kanë filluar të vinë në vendin e tyre, sa do pak që t'i kalojnë pushimet verore me të dashurit e tyre. Pa I harruar edhe gjithë ata mërgjimtarët e tjerë që jetojnë në vendet të ndryshme të Europës dhe botës që mund të na dëgjojnë përmes webfaqes sonë në internet që është www.radiofondana.org. Ne fillimisht do të nisim me disa nga titujt apo nga lajmet që mund t'i kemi mëngjesisht në kronikën e orës 10 drejt për drejt në Radio Fontan. Ne njëherë do të shfaqim një informacion që do të jetë mes presidentit Trump dhe Putin. Kjo pritet të ndodhë mes dy vendeve dhe jo vetëm takimi I parë ballë mball. Për këtë javë I presidentit Donald Trump me homologun rus Vladimir Putin do të jetë I mbushur me intriga globale, por shtëpia e Bardhë thotë se nuk ka agjendë specifike. Pra kjo është një ndër lajmet kryesore në gjitha ballinat e gazetave botërore. Patjetër do të kalojmë me një informacion tjetër që ka të bëj me AKR-n,
dhe Begjet Pacollin që asnjëherë nuk do të mund të heqim dorë nga politika ditore dhe nga njerëzit që i përfaqësojnë partitë politike në vend. AKR-ja mohon mundësinë të bashkohet panit edhe nëse i sigurojnë 61 vota. Alianca Kosova e Re ka përjashtuar mundësinë që të bashkohet koalicionit PDK-AK nisma në çfarë do kombinimi shkruan sot koha ditore. Megjithatë ka diskutime brenda këtij subjekti se deri kur mund t'i qëndrojnë besnik koalicionit me LDK-n dhe alternativën është një informacion tjetër që i hedh gjithë ato spekulime që thuhet që Begjet Pacolli do të kalojë në koalicionin PAN. Tutje vazhdojmë edhe me informacionin tjetër që ka të bëjë me dialogun me Serbinë që do të rinis nga njohja e ndërsjell. Në Kosovë është shprehur që ndrimi se dialogu me Serbinë duhet të nis nga njohja e ndërsjell, por është shprehur gatishmëri edhe për autonomi ndaj Veriut, shkruan sot koha ditore, që dikur ne kërkonim apo kemi pas këtë autonomi dhe kërkonim drejta më të plota, e tani një gjë të tillë po gët që kërkojnë serbët në Veriun e Mitrovicës. Këto janë disa nga titujt që shfaqen për këtë hapje të programit, por ju asesi mos u largoni nga frekuenca 98.8 e Radio Fondanes dhe përkatësisht nga rrjedha e programit të Mengjesit, që me vonë do të kemi edhe të hapur një diskutim nga aktualiteti jon ditor, që do ta diskutojmë mes veti. Preferojmë që ju të rrini me programin e Mengjesit. Qëndroni me ne.
Vazhdojmë tutje të gjusë të nderuar me programin e mëngjesit dhe informacionet e tjera që do t'jenë të bollshme në këtë program. E ndriti përkujdeset për muzikën që tani do t'jetë paksa më i drejt për drejt që ta bëjnë ndonjë përzgjedhje të këngëve tamam që i shkojnë programit të mëngjesit. Ju qëndroni me ne sepse është ndjenjë mirë kur e dëgjoni një zë, ju kuptoni informacionet dhe ju duket shumë interesante. Si duket pa e filluar me pyetjen që të prezantojmë, ne kemi një dëgjues apo dëgjues. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje edhe për ty, moderatori nderuar. Mirë mëngjesi. A jeni mirë? Mirë, faleminderit ju. Devar. Kush paraqitet këtë sabah, në këtë mëngjes? Me diell. Më spari apo dëgjohem? Po, unë po dëgjoj shumë mirë, po nga ona juve, po dëgjohet? Po tash më mirë, pasi në fillim nuk ke mirë. Po, kush paraqitet ju lutem? Një bari te më e bjesh gëthata. Bari. Po. Pikrisht në përmendje e pata ta proklamoj një pyetje që ka të bëjë me zhvillimin e vendit. Na kanë dështuar pothuajse të gjithë ata që kemi besuar pas lufte. Na zhgënjyen politika, nuk boni kur gjë për këtë vend. Po gëtë që të miro hise prap njerëzve punëtor, bujqve, barive, blektorve që ta zhvillojnë këtë vend. Si është mendimi juaj për këtë pyetje? A është pyetje që duhet ta diskutojmë mes veti dhe ta gjejmë ndoshta një ditë edhe atë personin adekuat që të na japë edhe në mënyrë shkencore se cili nga këto shtresa që ne i kemi ose i ofron Kosova që mund ta zhvillojnë këtë shtet. Shumë faleminderit për pyetjen. Pyetje shumë me vend e rëndësishme që e ndan vendin e parë. Për zhvillim në vendit, kjo pyetje është shumë në vend. Dhe më shpari do të kallëzoj që ndjesh nuk kemi rjet për ata telefonat e meqen që janë të thonë, më jam më pare, edhe në vënofsha pak më stek vjen mërzi nga gjuzve. Jo, veç sa ma shpejt o sa ma në temë të jemi, për shkak që janë edhe informacione tjera. Nuk është problemi të dëgjues, por është problemi të informacionit që do të shfaqim gjatë gjithë kohës sa jemi në transmetim. Mos parit përshëndes ty tonin të utën edhe krejt dëgjues marr ka janë. Faleminderit. Edhe para se një njësa saj, i përgjeshme edhe saj, po ta qef një ngjarje shkurt edhe të rëndësishme bukur. Më lejosh? Po, gjithsesi. Në kohën e kalume, i e Kogjeri nuk e manë në nështë mirë, kur rrishin shumë antarë një familje një shtije. Unë e më rrinja të mirë shumë. Edhe atu dërë këtë më konë vesh një zë shkije më përgjesh dhe më thonë për shkije kreqë. Qka kishë nevoj me përgjesh aj. Njerë për njerë, një shtëpi madhe e kishin pamartu një djallë të ri. Edhe, atëherë, ka përfundu dasma. Në kryt jave, o konë zakon me që nusën minat më nejnë gjeni. Në atë kohë atëherë, se tash përshkoj nusët edhe po martu hisë. Atë të vjehra më nejnë me vjehra. Më konë se shkojnë, më konë se rrinë të shpia burit mirë volë, për se në të najtë asë shpit burit asë në gjeni. Po mirë, goja të lumë, qashtu është. Edhe, kur e kanë që atë natë, me nejnë natë gjeni, i zoti shpise ka morë djallin edhe e ka qitë në bjeshk një rujtë vetë atje. Kështu që nuk e ka arë mira i pasën si vjen kurkuj me bova ti qashtu, kur u këthy nusja nuk e ka gjithë aty burin, edhe djallin bjeshk ashtu normal, është mërzit që ka pas drejt shumë. Ty rujtë vetë, ty mërzit një ditë për një ditë, ti jeri nuk e dhja din punën e bjeshk, shumë njerë ndëgju se din, që mas borën bjeshk del bari i helmun, shumë që zguzën mi lëshu vetë në për atë barë po tjek pak. Jo, se kom në pas këtë informacion. Edhe, atëherë, një ditë kur mërzitet mirë djali, i mërë vetë më postafat i qënë në të barin helmus, edhe i helmon 100 dele që i ka pas, i helmon tanë në i qofim krejtë. Edhe shkon të shpia, thë qështu, më kanë qovë vetë. O bo problema e fund, pak e në shku mi që dasha mire me i po në atë kur qështë si. Edhe,
a i djali më kry tulpin e në sy njerëve, i thot i zot i shpis, o babo qo kryt, thot, je krenar, ke pas që si forti, nuk ka problem, ti blen baba, edhe 200 tjera ko më t'i bo. Tjere aj, e i mërzis, që i tha 200 t'i bo, i tha Allah jani, tha vish, edhe ato 200 sa kom i qutu ato 100 tjera. Po. Atëhere, u bo ajo. E kjo, ngjarje e pasqyron në këto në lidhje me ato që ka theti, për qeveritarët, për qeverin, për zhvillim zani të kreta. Po, na dështu në gjithë deri me tani. Që 17 vjetë, kjo qeveri, kur gjo nuk boni, absolutikisht për pas që ishë përngulli gjysën e populatës Kosovës, i qipi për jashta, me për fmi... Na të rego konkretisht, se për këto jënë tani me të ditura, të gjithë i dim, se Kosova është zbrazur, kanë kriju varfni, ekonomia është në nivelin e zhvillimit, po na të rego, a duhet të lëshohet të rrugë tani qiftau ose persona u si ti, që janë bari, blektor, bujtësor, që vendi me të vërtet e zhvillohet dhe e vetë mja gjë që e kërkojmë ndoshta nga politika ose nga njerëzit kompetent që udhëheqin ekzekutivin është që të i subvencionojnë këta njerëz që e dojnë punën dhe dojnë më punu dhe kanë punu deri me tani. E tani e tutje do të vazhdojnë kështu. Kjo nuk është zërë me ditat punë. E din edhe qeveritarë, edhe populata, që vetë nuk përdojnë mujnë më mëshupi tjereve shtete më rëbur, ka shtete zhvillume, ka që përdalin qeveritarë turë në përbët, i shohin kretë botën që shka bojnë, po ajo punë nuk është interesant për zhvillim ato sene, për ata dhe bashkë e bona atë ngjarje që është penges për zhvillim këta qeveritarë dhe këtej mësët. Ata duhet një dhonë për përsi njerëzve punëtorë, pa morë parasysh çfarë profili ka, po jo, ata janë penges për zhvillim të Kosovës. E ato që tha për verim për lypin autonomi, hiq mos bëhen më rast se jo solo autonomi, po edhe republik kanë një dhonë që ta qeveritarë që janë. Jo, ata republikën anë që tash, unë s'po di që ka lënë të lypa autonomi, ata si republikën do jetu, republikën vetë, që ka dojnë, bojnë këtë mirat i kanë. Kështu, pasi që jem program të Mengjesit, edhe njerëzit po ma bojnë me dije që janë të prit, edhe ka informacione tjera. Ato që ka e përkufizove shumë mirë, me një batut shumë të mirë që ka ndodhur vite me parë, unë të falenderoj shumë për inkuadrimin tuaj dhe për këto fjalë të mira që i gjenë gjithmonë në programin e Mengjesit. E përshëndes pra veç 3-4 veti Sufishniqin, Sadik Romen, Demqetën, Zymer Smakën, Gjavit Demirin, Fermi Dërvishin, edhe në shukë i Nurën, i juroj shumë kalën mirë Shqipni që për gjëbën për Kosovën, po dhe të ka kujdes, se atje është pashoku i fatës nonës. Edhe përse i ediramës, e dhe të kjo kujdes shumë. Po, mos të infortëllë të punë. Falënderoj shumë. Uri me kjo ditë e mrekullueshme aty atje në bjeshket e istokut diku, apo të uta nëse s'gaboj. Po, shumë faleminderit, kalofshi sa. Qër na i djathtë mira, se vjen zeqja apet. Do na i djathtë, na i moza, na i tomel. Ka edhe për zeqjen edhe për ty edhe për gjithë. Hajde të përshëndes, me të mira, kaloj një ditë mirë. Risia me e modhe, me mirë për gjithë nga si të automjetë me pesha të rënda dhe të leta. Dhe gjithë të nëruar restorant Olpiona, Spari është mbreti i ahenqeve tuaja familjare, që tani më njerëzit nuk e kanë dilemen se a janë në restorant Olpiona apo në shtëpin e tyre. Besmiri është ai që ju mundson që darsmat e juaja të jenë në perfekcion me kohën dhe trendin europian. Restorant Olpiona në Istog, që i ofron gjitha këto mundësi, por nuk është kjo e vetme, pompat e benzines, me derivatet më të mira në vend, me kualitative, po ashtu ajo që e specifikon tani e tutje këtë kompani është kontrolla teknike që mund të shkoni të vizitoni makinat e juaja dhe mund të shihni çka është puna, çka është modeli evropian. Vetëm të bolla petrol, kontrolla teknike më mira në vend me model evropian. Por mos e harroni mbretin dhe mbretëreshën restorant Ulpionën me Besmirin që mirë pret aty është sponsor i programit të Mengjesit. Ne do të pauzojmë pak. Të uta është ajo që me vërtet e zëvendëson ndritim për disa momente,
Dhe shpresojmë që këngët do t'jenë të mrekullueshme, tani e tutje, por informacionet nuk do të mungojnë, por ju që na dëgjoni dhe inkuadroni kohë pas kohë në programin e mëngjesit, asesi mos se humbisni kohën dhe mundësinë që të japni ndonjë mendim t'juaj në lidhje me zhvillimin e vendit. Të gjithë na dështuan deri më tani, edhe dija, intelekti i madh që e proklamojmë në çdo vend. A duhet t'i kthehemi zanotit e vjetër, gjenetikës, blegtërisë, bujqësisë dhe me këto të bëjmë diçka më të mirë për të ardhmen dhe mirëqenien e popullit shqiptar këtu në Kosovë. Qëndroni me ne. Prej orës 8 deri në orën 10, kurse të shtunave dhe të dielave si dhe ditëve të festave nga ora 9 deri në orën 11.
Vazhdojmë tutje dhe gjusë të nderuar me programin Mengjesit dhe informacionet e tjera që do të mundohem të sjellim tek ju, por ju e keni ndoshta përderisa jeni edhe dëgjues të programit të Mengjesit të japni edhe mendimet në lidhje me pyetjen e bashkuar sot në këtë program që ka të bëj me mirëqenien, se si të ngritet kjo mirëqenie dhe çka duhet të bëjmë ne si popull për ta zhvilluar vendin dhe ekonominë. Kjo let mbetet një dilem, një pikë pyetje që mund ta diskutojmë së bashku dhe mund të japim një kuptim përfundimit të asaj se çka kërkojmë. Është thuajse e dështuar çdo gjë në këtë vend që mundohet të bëjë diçka për të mirën e përgjithshme, çdo nismë. Mirë po, krejt ndoshta nuk është zë ashtu siç e proklamojmë, por duhet të jetë ndoshta një indikacion paksa më frydhëdhënës, me pozitiv, që duhet bë diçka më shumë për ta ngritur këtë mirëqenie. A duhet i kthejmë zanodit e vjetër, t'i lojmë ato punt dhe mençuri që i shfaqim në çdo vend ne? A duhet i kthejmë bujqësisë, blegtorisë, bjeshkës dhe gjëra që janë tamam ato që na shkojnë më së miri për fytyrën dhe për pamjen tonë. 044-52-8087 është numër i telefonisë mobile që pratin kuadrimet e juaj përmes letrave 044-15-00-27. Ju mundson inkuadrim direkt në studio. Tani do të vazhdojmë me disa informacione që kanë të bëjnë paksa me shëndetin. Shëndeti është njësh, e tjerat janë zero në jetë, sipas njerëzve të mençur që e kanë shpikur këtë gjë. Ne do të vazhdojmë me një pije që me të vërtet shishja apo gota është shumë e mirë me lengun që është jemi të fokusuar në të, e që parandalon thuajse kancerin dhe disa sëmundje tjera. Kanceri po thuajse në çdo rubrikë të shëndetit është një numër një informacion dhe po thuajse me bollak informacion rreth tij. Për një kohë të gjatë dihet se rritja e radikaleve të lira në trupin e njeriut mund të dërgojë drejt shumë sëmundjeve, përfshirë kancerin. Një ndër erëzat kryesore që parandalen këtë sëmundje të tmerrshme është shafrani, që përmban me shumë se 300 antioksidant. Është informacioni që mund t'i keni përbërësit që mund ta ndalojnë thuajse këtë. Një lugë vogël shafran, një lugë vogël xhenxhefil, pas karrota, limona, portokall, trangull, përgatitja kuptohet. Kafuni i vjen që duhet mi përzit gjitha këto për ta parandaluar, por hiç mendja mus ma merr dhe shumë të tjerëve që mund të ndodhë kjo gjë, por ne e shkputëm si informacion. Ne do të vazhdojmë edhe me një informacion tjetër që ka të bëj me farat e shalqirit që shërojnë sëmundjen më të përhapur të momentit. Është fjala për shalqirin që është një ndër përbërësit më të preferuar gjatë ditëve të nxehta. Nuk është vetëm i shishëm dhe freskues, por është edhe një pastrues shumë i mirë i trupit. Por kur bie fjala te farat e shalqirit, të gjithë mendojnë t'i hedhin menjëherë poshtë. Këto fara përmbajnë komponentë shumë të rëndësishëm si yndyra, proteina dhe një pjesë të madhe të mineraleve. Kanë shumë vitamina B, foliare dhe mineralet si magnez, kalium, mangan, hekur, zink, fosfor dhe bakër. Përveç kësaj, ata janë një bërim fantastik i kalorive, sepse 100 gram fara shalqi kanë rreth 600 gram kalori. Farat e shalqirit janë gjithashtu antioksidante fuqishëm dhe janë efikas në trajtim të hipertensionit, impotencës dhe anteriosklerozës. Këto fara përmirësojnë qarkullimin e gjakut dhe ndihmojnë në zërimin e kapilarëve. Për të marrë të gjitha përfitimet e farat e shalqirit duhet t'i gatuani në mënyrë të ndryshme. Për t'ju ndihmuar të trajtoni diabetin me fara shalqiri, është që sëmundja më e përhapur në këto kohë duhet t'i përdorin në këtë mënyrë. Përbërësit kuptohet farat e shalqirit, ujë, përgatitja mi kombinu dhe farat e shalqirit në njën dhe vejni thët në zjarë të vlojnë 15 minuta, përdorin një këtë qaj për 2 ditë rresht, me pas bëni një ditë pushim, përsëriteni këtë trajtim për disa javë dhe në po të njëjtën mënyrë.
nëse dëshironi ti përfitoni të gjitha ato gjërat që ishin të prezentuara në këtë informacion. Kalojmë tutje të informacionet nga shteti Shqipëria, të shohim se ç'kemi të reja nga vëllezërit tonë shqiptar. Dhe sigurisht informacionet atje janë të mërshme, bile këto vrasje që ndodhin në pikdite dhe sikur t'jenë të programuara në vendet të ndryshme. Babai nusës që helmoj vjehrën e dorës, vajza kishte arsye, vjehri e përdhunoi, thonë lajmet më të reja nga kjo ngjarje që ka ndodhur para 2-3 ditëve. Pra nusja e helmoj me një gotë kosë vjehrën e saj. Kuptohet, kush me vjehra nuk dhe dënë, as në Shqipni, as Kosovë e as Gjekundi. Tutje, prona do të jepen për kompenzim fizik, kush përfiton është informacioni tjetër nga Shqipëria. Agjencia për trajtimin e pronave janë ripublikuar në listën e pronave që do të përdoren për kompenzim fizik. Në zonat e deklaruara informale me atë ligjor dhe në ligjor aplikuesit do të njihet të drejta për kompenzim të pronës së zënë. Sipas kriterëve të këtij ligji, brenda territorit të zonave të deklaruara informale nuk lejohet kompenzim fizik. Është ky informacion nga Shqipëria MM. Ne tutje do të vazhdojmë me një informacion tjetër që ka të bëjë me Bashën që i kthen Reston Veliaj. Do të vi dita shumë shpejt, thot i shkreu i bashkisë në Tiranë Lulzim Basha, që ka reaguar nëpërmjet një statusin e Facebook në lidhje me intervistën e dhënë sot nga kryebashkiaku aktual Erion Veliaj, i cili ka shpërthyer në lum akuzash. Basha i kujton Veliaj tu tragjendin me 17 vjeçarin në lanë filën e Sharrës apo fotot e takimeve me prokurorët në lidhje me këtë çështje. Basha shkruan, Erion Veliaj, kërme njeriu që shpif me të njëjtën lehtësi, që shkel mbi gjakun e fëmijën e Sharr, që korrupton prokurorë e gjyqtar, që do të vi një ditë shumë e shpejtë do të përfundoj aty ku e ka vendin. Kështu thot Lulzim Basha. Ne do të vazhdojmë edhe me informacionin më interesant që ka të bëjë me piramiden në Shqipëri, që çdo vizitor shkon të shikoj se si është dhe si duket ajo jashtë fotove dhe jashtë asaj që kemi parë përmes televizionit. Me të vërtet një vend shumë specifik, shumë interesant dhe një gjë që më vërtet do të krenohet populli shqiptar, po se si do t'i vije fundi, informacioni do të jetë në vazhdim që konfirmohet projekti, çfarë do të ndodhë me piramiden në Tiranë. Kreu i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, deklaroi se piramida do të kthehet në një qendër për të rinj. Veliaj tha se nuk ka pronë të paluajshme me të çmuar se ky objekt në Tiranë. Ka një vendim final për ta kthyer në një qendër për të rinj. Nuk ka një pronë imobiliare me të çmuar se piramida japin fund ideve për shkatrimin e saj, tha Prejer Veliaj për News 24, duke ju referuar vendimit të qeverisës së kaluar për prishjen e saj. Ky është edhe informacioni nga Shqipëria për të vazhduar ne me ndonjë këngë, pastaj për të rikthyer edhe me të tjera informacione. Qëndroni me ne, popull i nderuar dhe i respektuar shqiptar, kudo qeni duke na dëgjuar. Këtu jemi ne pas pak. Qari, kitarja ime
Tutje vazhdojmë pas këngës Gitara ime e interpretuar nga Agim Tesi. Ka gjendet ky këngëtar, po i mrekullueshëm ka qenë i vital të para luftës, apo nostalgjia e luftës, apo periudhës se para luftës na ka fshi tani, jemi bërë paksa emocional. Ose ndikon ta këngëtarët e ri që e kanë degraduar, e kanë shkelmuar të quajturit muzikë e mirëfillt, por sido që të jetë kemi mall dhe kemi të kaluara në këto këngë të mrekullueshme me tekst tamam artistik. Qëndroni me ne ju dëgjues të nderuar, por njëkohësisht mundoni të japni ndonjë mendim të juaj në lidhje me pyetjen që kemi prezantuar sot në program, që është dhe kërkon gjithmonë ndihmën e juaj. Më bëni dje, kemi një dëgjues apo dëgjuese. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi. Mirë, kush parësi? Jo, sa kemi filluar me punën. Ju përshëndes juve stafin, që shumë të bukurini, shumë të mirini. Jam nga Hamburgu. Jam nga Hamburgu, Kosovë Brescia, dheta me përshëndetje cike ka së datigjen. Po. Mirë gadeshëm. Po. Me se bonjë. Jo ti veç e përshëndetje, veç e pita shti, jepi ma kuptushëm, kënë e përshëndet. Vetë qikën tani Erzen. Sa vjeç bëhet Erzen? Me një kongë qëfarë do një jo. Po sa vjeç bëhet Erzen sot? I kam 9 vjeç. Hajde, inshallah ka jetë gjatë e të lumtur, ne të falenderojmë shumë dhe urojmë që për të gjithmonë të indje. Ditën e mirë, miru të gjofshim. Ne do të vazhdojmë dëgjues të nderuar me disa letra që tani me vinë nga dëgjuesit, thot Gjesi Luart dhe Toni Afjeta përshut si jeni dhe si u kaloni koha, mashallah për bazen, bacizej detja ton, kaloni mirë, i lindi për respekt, përshëndesim. Përshëndetje Luart, përderisa ne i dojmë ma shumë politikanet, individet, literat e Kosovës, se mirëqenien ton, se fëmijët ton, nuk do të ketë asgjë të mirë për vendi, do të jetohet sot për nesër dhe përmirësim nuk do të ketë asnjëherë. Vedia qytetare është shumë e ulët, prandaj këto situata do të vazhdojnë kështu edhe me dekadat e tjera. Përshëndetjet e përzemërta nga Betim Kelmendi. Betim, besëm që të lexu letrën ma mori mendja në shkrim me sipër që mund të jesh ti. Të përshëndes shoku im që gjithmonë je transparent dhe gjithmonë je aktual me kohën dhe me çdo gjë që prezantohet në aktualitetin kosovar, sado që je në Zvicër, je shumë i kujdesshëm. Përshëndes miku im atje ku je me vajzën tënde dhe familjen tënde dhe të shkof puna mbar. Kemi edhe një dëgjues. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje në Zhmendën Gëdisa nga Gjermania. A je përgut në Isan jo? Jo, nuk jam. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe, edhe si është puna në Gjermanistat? Mirë, sot është koha e mirë, po bletë përshëndes juve nderuar familjen tonë, pastaj Mengjesit dhe gjithë stafin realizues të radiofontonës. Po, arsyeja pse thirrës sot, cila është? Arsyeja dëgjova juve nderuar mirë, po është një arsye që 18 vite, 19 vite i shqetëson marrëgjimtarët. Kush po përfiton nga mungesa e kartonit Gjelbert? Vërtet kjo është shqetësim po une për Kosovë nuk udhtoj me vetur, po zakonisht me aeroplan, mirë po familjarët dhe shok, dashamir që kjo mungesa e kartonit është një problem shqetësues. Po, vetëm që duhet paguhen 20 euro për një muj, por marrë si çështje duhet përfshirë çështje do të thotë sigurinë, komunikacion, pasa kreditit, shqetësimet se ku shkojnë parat, efikasiteti i punës, këto janë një ndër problemet kryesore që duhet ngritur i nderuar. Çështje e hapur shumë kohë. Më kujtohet që 2-3 vite e kam pasur në televizion një histori me Valon Muratin dhe më ka thonë shumë shpejt ka më kry kjo puna e kartonit Gjelbert.
Dhe akoma nuk ka diçka definitive në lidhje me kartonin e gjelbërt. Është mizere, ju të vini nga perëndimi, nga vendet e ndryshme të Europës dhe botës, dhe të plaçkitën e në kufi këtu me nga 20 euro. Kjo është me të vërtetë çmendur. Nuk është problem se detyrimet e çdo shteti duhet i paguajë, mirë po kartonin e gjelbërt ne veç paguajmë këtu në Gjermani. Po pikërisht se ju e paguni atë sigurim. Atë karton gjelbër, keni për krejt Europë, për krejt shtetet që janë. Euro që i pagujmë, në qofë se ne bashkëdhetar do të thotë ban falë orën që të mos ndodhë dhe një fatkesit komunikacioni, se si janë të drejtat e realizimit të këtyre pasi që nuk është dhe. Unë i nderuam nuk muj me kuptu që Kosova, politikanë, shoqëria civile dhe institucionet tona që thojnë Kosova nuk është pjesë e OKB-s, nuk mund të pranohet në kartonin e gjelbërt. Kjo nuk qëndron fare. Pse tham këtë? Ka vetë fakti pasi që Zvicra që nga viti vetë një shembull për të dëgjuar, Zvicra që nga viti 1949 është antare e Këshillit të Sigurimit të kartonit të gjelbërt, kurse në OKB është pranuar në vitin 2002. Atë na e shtroi pyetjet pse gjithë ky maltretim, ku shkojnë ata aparat? Pse është, do të thotë ai kontrollon kush ai jepet llogari dhënie për parat që janë mbledhur, domethënë pas luftës në formë ka qenë dikur më herët 60, tash e kanë reduktuar 20 euro, po gjithsesi kjo është shqetësime që do të thotë duhet ngritur edhe shoqëria civile, po edhe mërgjimtarët dhe vërtet mërgata shqiptare ka dhënë shumë dhe vazhdon të jep mirë, po mënyra se si kërkohet dhe për mendimin tim do të ishte e udhës që në të ardhmen ani se duhen me çdo kush ato 20 euro, po që s'paku pritjet do të thotë që i bojnë kufit ju iket pikërisht kësaj domethënë nga Gjermania, Zvicra, Suedia, bashkëdhetarë që do të vinë ta realizojnë këtë drejt duke e paguar në kontot bankare në Gjermani, mirë po si duket atyre nuk ju pëlqen kjo mënyrë dhe urojnë që mas që tjetë e mundur që ky problem të zgjidhet, se që thove edhe ju i nderuar, po edhe shumë njerëz kanë thonë do zgjidhet këtë vitin tjetër, do të thotë. Kjo është që problemi kryesor në dëgjova në fillim ku bashkëbisedova për institucionet dhe vërtet nuk mund të ketë efikasitet, nuk mund të ketë do të thotë qeverisje të mirë, pa një ekonomi, nuk mund të ketë me njerëz që 18 vite ku asnjë parti politike nuk ka filtrimet e mbrëmshme, do thotë nuk i jepet hapësirë rinis, do thotë ka njerëz intelektual më dhonë tri që vërtet do t'i shtyjnë proceset përpara nga gjitha partitë politike, mirë po si duket ata vjetrit e kanë uzurpu, do thotë që 18 vite andaj edhe jem këtu ku jem i nderuar. Po, gjithsesi, unë e kam një bindje, sikur se shumë njerëz tjerë që mendojnë drejt. Mërgjimtarët jo që duhet t'i lejmë të presin në kufi për karton të gjelbërt e për gjëra tjera që janë shumë parëndësishme, po unë më pa pas ndonjëherë ndikim në këtë vend, në këtë shtet. Gjithmonë me nga një lëng ose me nga një gotë i kisha prit mërgjimtarët që vinë nga vendet e ndryshme të Europës. Ju keni dhënë shumë çka për këtë vend. Ju keni ndihmuar në kohë më të vështira dhe na keni bërë gjithmonë të lumtur dhe e kemi pa një dritë në tunelin e gjatë përmes jush. Unë ju falenderoj gjithë mërgjimtarëve nga zemra personalisht për gjithë ato të mira që i keni bërë për shtetin e juaj, për Kosovën. Por gjithsesi në të ardhmen besoj dhe shpresoj njësisht se do të jenë njerëz figura të ndritura, njerëz kompetent që do ta bëjnë këtë zgjidhje dhe këtë lehtësirë që mos t'jau gërdisin kuptimin popullor edhe ardhjen në vendlindjen e juaj, për t'jau lehtësojnë ato gjëra që ju të jeni sa më aktiv edhe në Kosovë. Të falemnderit shumë për inkuadrim, nëse s'ke diçka për fund. Ky medium, do thotë Radio Fontona, është një dritare hapur ku dëgjon zërat e mërgjimtarë, zërin e atëdhët, i vetë medium që vërtet ju e bëni ata që duhet të bënë, dëgjova me vëmendje kur thove të mirëprit, ata që duhet të bënë institucionet që ti dëgjojnë mërgjimtarët, nuk pjafton vetëm me pankartë, të thuhet mirë se erët mërgjimtarë, kurse në anën tjetër pritjet e pa më në për sportirë, për dokumentacione, ani pse thuhet që është ndryshuar këtë aspekt, mirë po vërtet nga bashkëbisedime se bisedojmë mërgjimtarët, vërtet është
shumë vështirë që njeriu të shkon pushimin ndoshta për një dokument. Andaj unë i nderuar nuk duhet ju merr shumë kohë, ju falemnderit dhe edhe vetëm edhe një rast të ceki atë që kërkohet nga Serbia autonomi për Kosovë, domethënë Mitrovic, të njëjtën gjë duhet që institucionet tona të kërkojnë për Kosovën lindore dhe në bisedimet e ardhshme patjetër tjetë edhe një nga Kosova lindore. Ju përshëndes dhe nëse ka mundësi me kongën Shaqir Cërvadiku OKB na ka bo shtëpia dhe vërtet është kriju një lam shimar atje në Kosovë, një kongë shumë e kënduar shumë më herët, po aktuale edhe në këtë kohë. Po do të mundohem ta gjejmë dikur më vonë këtë këngë, por gjithsesi shpresojmë që politika dhe njerëzit mos ta humbisin edhe këtë pavarësi që e kemë, se tybe për më mirë e për minimum Kosovës lindore, tybe mundën me i bona i sen në këtë kapacitet. Pave se fjalën penzer, Bill Clintoni në Feriza e pa deklaruar kryetari i Shtetit Bashkuar të Amerikës, ne e fitum luftën, ju fiton e paqen, që duket fitum me meq dhe djelmoshat që vërtet e duan atë dhejën, e fitum lirin mirë, po si duket në paqë, po doj me hu. Falenderoj shumë për inkuadrim. Gjithsesi shpresojmë që do të jenë hap me kohën dhe do të mesaj dikush mirë. Falenderoj shumë për inkuadrimin tuaj. Ne do të vazhdojmë edhe me informacionet e tjera derisa s'do të kemi sigurisht ndonjë dëgjues që inkuadrohet drejt për ta për mendimin e tij, apo e kemi edhe një dëgjues. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. A më ju që ta flaj? Po mirë, ka dorë zoti, dhe në këtë moment kurse tu anku. Krejt në regull. Ka bërtit kërkush? Jo, krejt në regull. Si jeti, a e mirë? Mirë në është rëhat. Cila është arsyeja që keni thirrë në këtë mëngjes me diell në istogën e bukur me bjeshkët për rreth? Në këtë mëngjes e bukur, mërgjie, flat, dy kafe, vezdërmi o përshëndet juve shumë, edhe du me i përshëndet mërgjimtar të ishala specialist i njësët për Kosovë për pushim, ishala vjen mirë në gjënë mirë. Amin, inshallah të gjithë këta do t'jenë në rregull, do t'jenë pakaut kujdesshëm, mërgjimtarët gjithë jenë kujdesshëm në vendet e tyre ku jetojnë, po kur po vinë këtu po shfrenohen pak me do makina si të shpejta, makina, pjapin makina o me shpejt si në vendet e tyre, ndoshta po ndikon pak ajo dashuria që kanë për atë vëon dhe për vendinjen, po sa të munden letëruhen pak se është rrezik. Me shkel në i kemësor, në i plak, apo me pas ndeshe të avëmjetëm. Si korone në i plaka, në i plaka. Po jo. Edhe ta gëzohen që vinë vend, dhe shlirohen pak, morën prim ma mirë, ma shlirë. Ti që ka gëzimi kanë kërcehen vend vetin për një pushim. Ashtu, a disa bukur mund tjetë pleqëria për ata njerës që e kanë një vargë pasardhës mas vete. Për shembull ti je në moshë, ndoshta pak, por kur i shef fëmijët e fëmijëve, fëmijët e vajza ose djemve, ajo të mrekullon dhe ty të rinon, dukesh si më konë edhe vetë në atë fazë se në atë moshë. Pra, plesnia ka lezetin e vetë. Unë të falenderoj shumë për inkuadrim, dhe urojmë që kafja t'ju e mirë këtë mëngjes. Kemi dëgjues apo dëgjuese të uta? Nuk kemi të uta nervoz, po më duket me informacionet nuk është e knose sot, sepse në orën 10 i ka lajmet. Nuk ka informacionet mira. Në atë vend ku fillon lajmi i parë me politikën, thuhet mos rrini aty. Duhet filloj lajmi i parë me pianon, me kitaren, me artin, por gjithsesi kjo është Kosova jonë, Kosova agresive. Do të vazhdojmë edhe me një dëgjues apo dëgjuese. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Gjesi u put diqka, unë u përshëndes, të zjatim u përshëndes. Falenderoj shumë që je kaq e kujdesshme. Shumë falenderoj, urojmë që të kaloni mëngjes të bukur edhe me tutje. Mirë dhe qoftë. Kalofshi mirë. Pa u përshëndet, nuk mund ta melon, ditën e mirë kalofshi mirë. Shumë falenderoj, edhe të uta me dorë po ta bën, po njëftë. Edhe unë përshëndes të utën e krejt stafin, e krejt komunën me rrethin, e krejt diasporin. Po thëtë se kum prit pej dëgjuesës, ajo më pi kafe, na më këshyr, na më ne. Ma bëll mirë e kohë. Ati javë qes ka i kafe në juve, javë qes. Ja, unë si pi të uta i kalon, ta është i veç.
Ani të uta në qaja diçka, Po, na ju I të ftof mas bromti. në i qëtof mas bromti. Po, përshëndesim, kalofshi një ditë sa më të mirë. Edhe na përshëndesim ty me shpirt me zemër, prit stafin e fontonit që na knoqë, zotë e knoqë. Kalojmë tutje dhe gjusë të ndëruar të disa informacionet e tjera, specialja prej sot gati për akt akuza, ku mos ki bona I sa ndërut, rujo, se I pas kam fshik keq për më dokët, së është ky lajmi mirë për Kosovë heq, as për njerëzit që kanë bona I sa, po aj që ka bo, lidhe bon në vete. Kemi një dëgjues apo dëgjues, alo, përshëndetje. Alo, mirë Mengjesi. Mirë Mengjesi. Unë jam Xhavet Demiri nga Suedia. Mirë se erdhe Xhavet. Si është Stockholmi, Malmo, Göteborg? Stockholmi mirë, Suedia, do më thonë një klimë shumë e ulët. Thuaj se nuk I gjon as vera, as pa verë, sikur të ishte dimen. Po do më thonë Kosovë kishit thonë si këty në herë koha keq është. S'është koha mirë. Koha keqe vallahi, më thon drejtën, po nuk I kem fajna kohës. Po, çuçi keni kopshtin, speca këto var gjona tjera. Apo bo. Specave në pazar kur shkojmë I bim pe. Që kryesora mi homër s'ka lidhje ku bona. Jo, po gjitha domethënë kulturat I bin. Po është interesante. Tregom para si mu hin në temë ose në ato që atë është më thonë. A ki mendu ndërherë ti të jetu në Suedi, çka ki thonë në vetvete? Cila është gjëja që kishe pas qef me pas Kosova atë që ka Suedia, ose ti që ballafaqohesh për ditë në Suedi me të? Kosova që kisha pas dëshirë një kryesore, domethënë është gënjeshta, mos më gënjy. Kishe tha më gënjy, derisa më thonë s'kem nevojë? Ja, që kjo nuk pajtuana. Nuk pajtohesh, do më thonë me gënjeshtën. Edhe dyta është, kur të hin një kun në dy paza shembull biseda ose në të burra dikun bën me fol një 50 vjet flasëm për me herë burra. Po. Edhe e keni, si t'janis më fol, unë janisi më të regu diçka dëgjuhet ai tjetrit përzihet në bisedë, s'len më fol me kujdin. Ja, Allah që nuk po më pëlqen se di ka rreth këto. Po ka shumë tjera, nuk është që s'po më pëlqen, po duhet mi ngjani veni, duhet Milan do të kalume, mos më merr me ta. Nuk Mos më thonë shumë fokusum kalumen mirë, po edhe ardhmja nuk ndërtohet pa u kujtu e kalumja, por gjithsesi janë to elemente dhe komponente që duhet ti tretim shumë mirë njërin me tjetrën, për të qenë pak sa me një identitet dhe me dignitet më të mirë. Xhavet, na tregon cila është arsyeja që ki thirr sot? Çka e kim plan më na? Arsyeja tash u kyqa, domethënë shoha radion, po ndëgjova në Zmedin Gerlicën, unë të vendosha unë me atë njeri e kësha bon minister diasporës. Mos të meraj për të marë se të arriti menën ose diçka. Po është një person që me të vërtet problemin e mërgatës e qëtë, ashtu sikur vetë qatë dëshirë me fol, a I fletë dhe më thonë, e prezenton. Se me të vërtet për nga shqetsojnë që kë kartoni gjelbert, dhe ere atje në Serbi vlenë, do të thonë sigurimi I automjetëve që I keme, edhe është një farë falë ko thirët, nëse ndodhë diçka, ata mu, kur him Kosovë, zvlenë, që pe pagun, ka ndodhë, kem pas aksidente, po të njështë na interesën, kjo është veç, ka po shkujnë zotri këto para, ka mundësi, kur falsarimi nuk e morë masë për I kërkujt, dhe të shkëshin kontribut në I rast, në ambient, ose në rrugë, ose diçka, e shumë kuptuar. Po, nëse mundesh pak më shpejt ose mundem më inkuadrum pjesën e dytë programit. Kjo është më të vërtetë ne po na kushton diçka pajtuam. Po, gjithmonë po mirë mojt fjalën kur thot sot ku mu hiek, jo më të vërtetë me rajt. Kjo është jena lodhë për qëtyne. Po, gjithsesi. Unë të falenderoj shumë, sepse I kemi disa obligime, marketingun dhe... Edhe problemi dytë, zotëri, që po atë kanë lip autonomi, po më burë, po... Jo ma ata Republikën anë qëtarë s'ka pjovinë autonomia. Po, ata pe gjuj një top, në ven mu, mi janë rru aty në stilin, në ngoj mas ati topi, edhe pe boru ma top me hjek në fush tone, ata Serbia pe gjuj në disa tjere. Po, për kërsh kështë.
Sa të shkon e të puthësh me ta, e ta se, e t'ja orën presidentin që shtu ki me pas. Po. Po duhet ma konë njerëz ma të vendosë me vetë popullin e herë. Janë të orë gjeneratat e reja, janë të shkollu, ata do t'jenë më të kujdesshëm për të ardhmen e shtetit e Kosovës. Gjithë dëgjus, Peni Basit Ismet Hoxha, Zymer Smoka, gjithë plesht, me hemen edhe tri, edhe juve personalisht dhe tri. Falënderit shumë, urojmë që të kaloni sa më mirë ju me familjen tuaj, me miq dhe dashamirët që i keni në Suedi. Ju mirëpresim në Kosovë. Shumë falënderes, mirë se u gjojmë në the. Je kaleni ditë mirë, thola ke. Përshëndetje shumë të sinqerta. Dëgjues të nderuar, vazhdoni pak të rrini të qetë, pini nga një kafe ose dytën ose ndaj çaj, pas një pauze do të rikthehemi sërish me pjesën e dytë të programit të Mengjesit. Tani janë disa obligime të orës 9 në program të Mengjesit. Qëndroni me
Edhe pushimi kur zgjatet shumë, dëgjuesë nderuar, ka lënë në lodhje. Ne u kthyem në program për të vazhduar tutje me pjesën e dytë të programit, që ja kemi kushtuar kësaj here arsimit në nivel komunal në komunën e Istogut, dhe përkatësisht për këtë kemi të ftuar udhëhecin arsimit. Udhëhecin e arsimit zoti Sami Ferro. Po që kështu të prezantuar. Çka janë ta me përshtat, as se presin tjetër me prezantu dëgjuesë nderuar, e prezantojnë edhe veten. Mirë se erdhe Sami. Mirë se u zgjeta. Arsyeja e ftesës është nga ona jo që ja u kemi bë, spaku të informuar ne dhe gjithë publiku, njerëzit, se si kanë shkuar punët në testin e maturës dhe regjistrimin e gjeneratat të reja në gjimnazin e Istogut. Çka keni më thonë për këtë? Spori, ju falenderoj për ftesën që keni bën. Ju përshëndes ju stafin e Radio Fontonës dhe gjithë dëgjuesit të cilët na dëgjojnë këtë moment. Sa i përket testit të maturës, testi i maturës është marrë për afatin e qershorit në dy pjesë, pjesa e parë dhe pjesa e dytë. Kështu që në këtë test të maturës kanë marrë pjesë gjithsej 498 maturanta, duke përfshirë maturantat e gjimnazit Haxhi Zeka dhe shkollës mesme teknike Mithat Frashin Gurakas. Po, rezultati veç mos më thuj që kanë ngalu tonë. Që nuk është hera. Edhe pse ne shuhemi si njerëz që me vërtetë dojmë arsimin dhe përkushtohemi për punë që i kemi pranë vetes që t'i dalim në fund me rezultat pozitiv. Sa i përket kalueshmërisë, këtu më të vërtetë kemi pas rezultate të shkëlqyeshme, mund ta quaj shkëlqyeshme edhe pse rezultatet kur nuk janë të mjaftueshme, mirë po rezultatet kanë qenë pozitive. Në gjimnazin Haxhi Zeka kanë marrur pjesë dy drejtime, drejtimi i shkencave natyrore dhe drejtimi i shkencave shoqërore. Në drejtimin e shkencave natyrore kanë 192 maturant, në drejtimin e shkencave shoqërore 142, kështu që prej tyre kalueshmëria ka qenë 99.7%. Hajde për herë. Hajë paç faleminderit. Që sa po fol shlirë. Bile edhe ai i cili ka pa kalu testin e maturës, ka hyrë vetëm pjesën e parë, kurse pjesën e dytë nuk ka marrë pjesë për arsye të veta, të cilat, domethënë ai nxon si din vet. Do thotë ta kanë ngalu që duhet to, jo doja tezja mësuesi i njohshëm edhe se rezultatet do të thotë përgjithsisht në arsimin në Kosovë nuk e renditin fort në nivelin e duhur edhe të kënaqshëm. Sa i përket Jo pse duhet të ketë përjashtime, absolutisht. Sa i përket mirë, po nivel kombëtar do thotë nuk është fort puna mirë. Nivel kombëtar kuptohet që nuk ka edhe ky, do thash edhe më përpara. Unë jam shumë i bindur dhe jo që kom fakte tash, po jam shumë i bindur se shumë njerëz që kanë marrë pjesë në test mature mot i zhdesh më përjashtu për shkollën. Po të ishin asi që dashte të përjashtohet nga shkolla me sigurisë kishin me kalu. Mirë po me thash e thonë ma në shkencë nuk ka. Këtu kalueshmëria ka qenë nivel të kënaqshëm, nivel të mirë përsa se jo të kënaqshëm. Edhe jo vetëm që ka qenë kalueshmëria, por ne kemi fakte që edhe në regjistrimin në Universitetin e Prishtinës dhe Universitetin të Kosovës thuja që vendin e parë çdo herë e zënë nxënësat gjithsesi maturantat e komunës së Istogut. Nëse këtu kanë kalu që shpothu. Jo, unë hipotetikisht thash. Edhe atje çdo herë, domethënë regjistrimi në universitet është ndër të parat. Edhe jo vetëm regjistrimi, domethënë gjitha drejtimet, gjitha degët që ekzistojnë nëpër universitet janë domethënë komuna e Istogut dallon. Por edhe atje e përfundojnë fakultetin me sukses me një përqindje më të lartë se sa të tjetër. Shpresoj. Po ne thash në kuptimin e përgjithshëm se tash mo veç jem dëshmitar të kohës. Unë e di vetë kam qenë në gjimnaz, do thotë para lufte, jemi konë shumë mas strikt, shumë atë kujdesshëm në mungesa, në sjellje dhe në çdo gjë tjetër me profesor.
imi shku ka 3 orë kemi ecë, unë jam i Zablacit, për shembull kam ecë 1 orë gjysmë deri në Saradran, e 1 orë gjysmë këty, më i më thonë që kur nuk i kum pas domat mungesa. Tash i merr autobusi te dera shtëpis, me telefon habitet, të shkru tekst mesazha, jo messengerja, si harrat më him shkollë. Ku përfundon drejt në kafene, në kafeteri. Unë nuk jam kundër atyre, do thotë se kafja shumë e nevojshme, ose çaj, ose ushqimi. Mirë po më duken paksa të tepruar këtu edhe nga ona e njerëzve kompetentë, që i lejojnë shumë trije treja, që të depërtojnë dhe të kalojnë në për dyert e kafeterive. Rastet ma shpeshta janë që përshëndetet profesorit, ose profesorit të hinë në kafeteri, përshëndetet me nëzënës. Nëzënës i të dojnë, profesorit të hinë. Do thotë, a keni menduar ju në nivel të komunës që të bëni hapa të tillë drejt të ndalimit apo kufizimit të lëvizjes së lirë në për kafeteri të nxënësave të gjimnazit ose shkolla të tjera. A keni ndonjë projekt? Komuna, gjithësisht Drejtorati i Arsimit nuk është ajo e cila mund të ndaloj lëvizjen e lirë të qytetarit, se nxënësi është qytetar, edhe mësimdhënësi është qytetar. Mirë po, çdo herë i kemi nën kontroll, si mësimdhënësat edhe nxënësat. Thash edhe jemi më të dalluar me disiplinë dhe me suksese. Përmena që ju, gjeneratët e ju e kanë lëviz, nështë për lartësive më të largë, me autobuse, me kështu, me lëvizje ndryshme. Këm. Edhe unë i përka gjeneratës edhe më vjetër se sa ju, mirë po ka ndryshu gjanat, sepse dhe më thonë, si shtuhet, ecë me kohën. Ne paka shumë po i përshtatëm edhe kohës. Teknologjia po ndikon nështë më tepër se sa në të kaluarën që ka qenë mësimi klasik, kështu që po mund të arrijnë rezultate më të mira se sa në të kaluarën, përdorimit të mjeteve teknologjike, domethënë informimi po është për gjitha lëmit dhe suksesi po është më i lartë. Edhe ligji mund të rregullohet mbas kërkesa, mbas kohës. Për shembull, a mundet më bëni ligj mos më leju telefonat të nxënësat të shkollë. As në çon me pas. Jo ndor që profesori shpjegon, unë foli përgjithshëm, jo të përveçshëm. Me një ligj me ndalu do të thotë. Nxënësi telefon mos pasi. Kështu që Drejtorati i Arsimit nuk është ai i cili krijon ligje, mirë po i zbaton udhëzimet administrative nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Këto probleme që ju i thoni ne i cekim çdo herë, jo vetëm komuna e Stogut, por edhe komuna të tjera kanë të njëjtat probleme. Këto ceken në për takimet që mbahen, domethënë në masht, në për takimet të ndryshme, në për ministritë të ndryshme, në për gjitha këto, kështu që ligji formohet jo për Drejtoratit të Arsimit, por në instanca më të larta. Po regjistrimet sa nxënësa kanë pas drejtën e regjistrimit në gjimnazin e Stogut. Që mas parime ta bësh mas më pyet për kalueshmërinë në gjimnazin Haxhi Zeka, që ishte nota 9.7, e kemi edhe shkollën e mesme teknike, se me të përpa deklaruar se sa Gurakoc, kanë kalu gjithsejt 187 maturant, ndërsa kanë mbet në afatin e dytë 57, 107 me 57. Gjithsesht këtu kalueshmëria është 65.2%. Ajo shkollë zanati më shumë. Shkollë zanati, po pritojnë pak më tepër me shku më rëgjësërun këtë shkollë, dhe pse dhe më thonë është shkollë më perspektivë, sepse nëse krynë shkollën e mesme teknike, pa morë parasysh profilin cilin e krynë, e merr një diplomë të cilën mund të gjenë një vend pune, nëse mundet me gjetë një vend pune, i shërben diploma si dëshmi e përgatitjes shkollore. Të hap derën, e hap derën për punësim. Nëse dëshiron të vazhdoj matutje, i ka të njëjtat përparësi sikurse edhe gjimnazi, domethënë për çdo gjë zanot në këtë. Varet sa është përgatitur domethënë profesionalisht në drejtim. Veç adon që thotë. Mirë po dojnë. Shumica dojnë, e kemi një rini jashtëzakonisht shëndosh, sidomos po flas për komunën e Stogut, është rrugë të marrë, është një rini e cila nuk na shkakton probleme, domethënë jetën e përditshme. Po testi PISA që është bërë më herë, a ka ndikuar që të merrni mosa dhe të jeni më rigoroz pak sa? Testi PISA më të vërtet ka ndikuar shumë pozitivisht, sepse domethënë është bërë pak a shumë një kontroll më i madh dhe është bërë një domethënë një vështrim pak tjetër se sa
të kaluarën dhe ka shku si në formë formale atëherë kur ka qenë ai testi PISA, nuk e kanë ditë rëndësinë e saj dhe e kanë quajtur si formal, domethënë kanë shkuar në një formë veç kele shkom. Sa i përket regjistrimit në shkollat e mesme, që bëhet pyetje më parë, i kemi këtu statistika. Janë të lejueshme 11 paralele në gjimnazin Haxhi Zeka në Istog dhe 11 paralele në shkollën e mesme teknike Mitat Frashi në Kurakos. Gjimnazi Haxhi Zeka në Istog i ka të lejuara 7 paralele në drejtimin e shkencave natyrore dhe 4 paralele në drejtimin e shkencave shoqërore. Që do të thotë në ato 7 paralele mund të regjistrohen 224 nxënës, që janë të lejuar nga Ministria e Shkencave dhe Teknologjisë. Po çka bëhet me këta nxënës që e dojnë gjimnazin dhe nuk kanë mundur të regjistruar? Keni ndonjë plan B për këtë apo është definitive? Ne mund ta kthej përgjigje mënyrë. Ata të cilët e dojnë gjimnazin, e dëshirojnë gjimnazin, ata kanë mësu dhe ata janë pranuar. Nxënësat të cilët në afatin e parë kanë aplikuar në gjimnazin Haxhi Zeka janë pranuar rreth 150 në drejtimin e shkencave natyrore dhe rreth 110-107 dikun në drejtimin e shkencave shoqërore, kështu që ka vende të lira ende për regjistrim në gjimnazin Haxhi Zeka në Istog. Po nëse rastësisht ndodh që dalin suksesshëm edhe prej klasave të nënta, të gjithë ata që janë, sikur kanë dalë prej testit maturant. Po. Atëherë s'ma mërmenja që mund t'i nxej këtë shkolla. Është formula. Çka bëhet nëse kanë poenat njëjtë, për shembull, është numri 220, edhe dalin me poenat njëjtë një 40 ose 50. Çka bëhet më? Që me poenat njëjtë, siç dihet në shkencë, asgjë absolute s'ka. Edhe këtu me poenat njëjtë s'mund dalin, sepse është formula që e ka rezultatin e sukseseve. Mirë, pyetjet janë të njëjta. Vetë diçka. Suksesi llogaritet suksesi i lëndëve në lëmit përkatëse, suksesi i përgjithshëm, edhe suksesi i arritshmërisë, gjithsesi i semi-maturës. Kështu që rangohen sipas poenave. Në përqindje shumë të vogël të poenit, nëse është më i ulët, domethënë është ranguar dhe mbetet deri në atë numër i cili është i lejuar për regjistrimin në gjimnazin Haxhi Zeka. Edhe nuk e di pse po hezitojnë të shkojnë në shkollën e mesme teknike, sepse është një shkollë më të vërtetë që është në perspektivë, është gjitha këto. A mund ndikoj niveli i ulët i mësimdhënësve që t'ja hupin kurreshtin, disponimin dhe t'ja uzoj, do thotë a dëshirën shkojnë njerëzit të regjistruan aty? Që nuk mund të thamë unë që... Mos është e lënë pas dore pak ajo shkollë teknike? Nuk është e lënë pas dore, mirë po bindja tek fëmia është asisoj që gjimnazi bindjen e krijojnë rrethona. Gjithmonë, domethënë ambienti rrethi ku, përsa dhe familja dhe gjitha këtu. Mirë po ne kemi vend edhe në gjimnaz, edhe në shkollën e mesme teknike në Kurakos. Po ndonjë plan, a ka që ju ti klasifikoni ose ju ta kuptoni për një nxënës se ku e ka vendin ai? Një parapamje për to. Për shembull, unë më i me dorë gjimnazin, po s'jam për gjimnaz. Duhet mund të tregu dikush që s'jam për gjimnaz. A është vetëm testi, do të thotë, çaj kulminonti që ja u tregon vendin se cilët, apo duhet pak edhe mendjen t'ja u lexoj dikush. Psikolog kanë shkollë? Shiqo, kemi edhe psikolog. Po ai çka bën? I kanë kushtet, mirë, po përveç psikologut, nuk është psikologu ai i cili mund të drejtojë nxënësin se ku të orientojë nxënësin se ku duhet të regjistrojë. Po, mundet spaku me pas një Shiqo, orientimin mund ta merr vetvetiw. Jo vetvetiw, po e merr në bazë rezultateve që i ka treguar gjatë shkollimit më pashëm. Në lamit përkatëse, në ato lami i cili ka qenë më i suksesshëm, në atë drejtim domethënë mund ta zgjedh dhe do të ketë me siguri suksese më tepër se sa nëse shkon në drejtim të padëshiruar. Nëse imponohet domethënë. Unë pidruhem këtij problemit që po thonë ta trit fake, domethënë që e kanë adije shumë provizore dhe shumë të padëshmume. Që unë nuk thom tash që do të thotë kur ti notohesh me një 5, me një lëndë që nuk i kon ose nuk e ki meritu, ndërdijen tonë të krijohet që ti po din. Unë pidruhem këtij problemi.
Që mu nisë të e për Atë inkuadrojmë një dëgjuesi, mos muna futon temën ndonjë pyetje më interesante. Veç urnoni, jam i gatshëm. Përshëndetje, alo. Kur dëgjuesi, presim, e mirë presim edhe tutje, sepse jemi edhe 20 minuta. Po, para përgatitjet për vitin e ri, shkollor 2017-2018, cilat janë, çka ka më pas diçka të re, të mirë, dhe diçka melankolike për t'i futur, do të thotë ma me dëshirë njerëzit ose gjenerat e reja që t'jenë koherent me mësimet. Shiqo, ne me të vërtet na duhet të ecim më kohën, që thashtë më përparë, sa i përket Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, ka organizuar trajnime të ndryshme për mësime më moderne, dhe më thonë me kurrikull të re, kështu që duhet të përfundojmë këto trajnime dhe vetëm disa shkolla kanë qenë pilot shkolla që ju kanë nënshtruar dhe më thonë kurrikulës, mirë po tani do të hynë dhe më thonë dhe shkollat e tjera që do të hynë në sistemin të kurrikullit, dhe më thonë në një sistem europian, ku do të ketë më të vërtet, dhe më thonë do të ecim bashkë me kohën, gjithësisht bashkë me Evropën edhe gjithashtu të tjera dhe më thonë. Është edhe një fakt tjetër, për shembull, këto ekskurzionet që bën, do të thotë si fillon viti i ri shkollor akademik, javën e parë, dytën, tretën, me një ekskurzion. A keni ndërmarrë diçka, parandalu bile këto ekskurzionet para se mja nis mësimit njerë, pa u njoftu mirë me profesora më shku në ekskurzion, apo do të vazhdojt me avazën e vjetër që njerëzit t'ja vapin ndjenjen e kënaqësisë? Në shqyqo, çdo fillim i ka... Apo do këtë që jam pak sa degradume në këtë kohë tash, do të më bëni një ndryshim lidhje me atë element. Ai faktikisht to janë moderu, tash po i lip koha si soi, domethënë, kështu që ju kanë përshtat kësaj që në fillim të vitit ti përfundojmë ekskursionet dhe të fillojmë startojmë me një mësim, domethënë, startojmë që nga fillimi. Unë di se ekskursionet zakonisht bëhen mas një viti rezultativ ose pozitiv. Po jo pa janis, apo, s'u di. Nashta unë e kom gabim se i kësaj kohë, po? Na pe jetës madhe që e kemi për Shqipërinë, çdo herë piqojmë nxënësat në Shqipëri, edhe pse kemi mundësi të qojmë në vende të tjera, mirë po ka nxënësat cilët aq afër e kemi Shqipërinë, nuk e kanë shkel, domethënë komba aty nuk ka shkel në Shqipëri, për këtë arsye edhe po tentojnë çdo herë, domethënë vullneti i tyre është që shkojnë në ekskursion në Shqipëri. Në fillim të vitit po bëhen ekskursionet për arsye se çdo fillim thash derisa startohet me mësim dhënie kështu, ditët e para po i shfrytëzojnë edhe po shkojnë në ekskursion, domethënë. Po na trego, pozitive patëm, çdo gjë ishte pozitive derisa folëm prej se kemi filluar. Po çka ka diçka ngecje, çka ka diçka që nuk është në rregull prej këndvështrimit tuaj, sepse ju jeni të fokusuar dhe të inkuadruar drejt për drejt në lamin e shkollës, lamin shkollore këtu nivel komunal. Ta trego diçka që është keq dhe pritet më ndërreq. Nëse ka nëjsa. Që po nisë në bashkë të rezultati, nuk është të thone që kanë kalu, dhe më thonë, kjo përqindje që përmena unë edhe jemi të knaqën, shumë të knaqën, nuk do t'jemi të knaqën mas njëherë, se rezultati i ka suksesit, dhe më thonë, sukses mas suksesi. Ku i dedikohet kjo rezultat përkatësisht i këtyne maturantëve që kanë kaluar 97.7% testën e maturës? Kush e ka suksesin më të madh? Ju si drejtorat apo njerëz kompetent? Profesorët, drejtori i shkollës, ku i dedikohet kjo sukses? Apo nxënësat vetë? Ja, këtu duke mas pari baza është nxënësi. Se nxënësi është ai i cili merr, domethënë nga mësimdhënësi. Mësimdhënësi është ai i cili jep, por varet nga mësimdhënësi sa jep te nxënësi. Po. Janë shumë faktorë të cilët ndikojnë domethënë në suksesin e nxënësit. Mirë po nxënësi duhet të jetë i kënaqur kur, edhe suksesi ka arrit me siguri se e përmendëm parë te testi i arritshmërisë atje dhe te shkolla fillore, shkolla e mesmeul që kryhet. Nxënësat të cilët janë me një sukses shkëlqyeshëm pranohen në shkollën e mesme gjimnazin Haxhi Zeka. Për këtë arsye edhe suksesi është me një përqindje më të lartë se sa në drejtime tjera, gjithësisht në shkollën e mesme teknike në Kurakos. Pra janë nxënësat të cilët e kanë notën mesatare mbi 4. Notën mesatare të shkollës fillore, gjithësisht shkollës mesme tull.
është nota mbi 4 mesatarja, këtyre që është regjistru. Prandaj ata e nin obligim që duhet mësohet, duhet domethënë të arrin cilin ku synojnë. Po, numri si është proporcioni moshkull-femër? Më shumë ka moshkull-femra? Numri është më i lartë i moshkujt se sa i femrës, mirë, por nuk është fort i lartë krahasim me të kaluara, domethënë dikun afrohet edhe numri femrave. Nuk kemi si përpara domethënë pengesa për vazhdimin e shkollimit tek femnat, pa kur farë pengesa të registruar, domethënë edhe më të vërtet jemi më të suksesshëm se sa të kaluarën. Po thuaj se janë më të sensibilizuar ndoshta familjet, baballarët, nonat që ti dërgojnë vajzat për shkolla. Ashtu pra, prind familja i ka pasë ku është domethënë pozita e femrës dhe për këtë arsye nuk ka domethënë pengesë dhe sensibilizimi arrit domethënë ashtu siç i ka. Na folëm çka folëm do të thotë për këto minuta dhe mendoj që i përkufizuam gjithë ato për çka ishim të thirrur diskutojmë këtu. Po nëse kem harruar diçka më të pyet, a kiti diçka në përmend që mund ta thuash ndonjë fjalë përfundimtare për pjesën e programit të Mengjesit, që i përket arsimit në nivel komunal në Ishtoll. Deshta thamë që përveç suksesit që patëm suksesin pozitiv të nxënësit faktikisht është ajo që i livdova nxënësat. Mirë po deri diku ne patën merit e tyre që. Po sigurisht që nëse është ashtu, pse mos mi livdu? Mirë po nxënësi përveç atyre lirive që i ka në shkollë, që i përmena para që thete është i lirë më shkuam, përveç lirive i ka dhe obligimet e veta. Prandaj apeloj tek nxënësit që t'jenë në nivel pak më të lartë dhe t'jenë domethënë me një disiplinë arsimore, me një disiplinë, me një kulturë të lartë europiane, t'jenë në atë nivelin më të vërtet nxënës si i ka hije një nxënës. Momentalisht sa nxënësa ka gjimnazi i Shtollës? Dhe cila është diferenca mes viteve të kaluara, ka ngritje apo rënje të këtij numri? Sa i përket ngritjes, në çdo shkollë kemi zbritje, jo ngritje, por zbritje. Veç të inkuadroni të gjuhë, se nështë ta të thirë me impulsa e i ka të kufizun. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje, një vita luat, përshëndetje në fatirit, të betim të nëndi. Betim, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, juve. Si jeni në Zvicër, mirë? Po, mirë, kena. Pak mirë është, përshëndetje mirë. Mirë, betim. Po të të levë në fund programit, kështë e begjurë edhe të krevë. Dhe përsh mund e dhirë pak në plan programet e arsimit se që shemë për shamë në diferenca, se që është në Kosovë, që është vatohet edhe që është portugisht jashtë. Tash, unë e di edhe mungesën e objekteve, mjetëve atje, jam në temë para të gotra, por se vetë sistemi. Për shamë, unë së parastis në pa atje, që të për dëqyra shpis, për shamë tëmë, unë e këmë gjithë unë e di se që të jepë dhe dëqyra të shpis me mësu që ati jenë mësu dhe ma atët e nëse në sigur të nësë dhe në su. Po nuk ka një dëqyra të shtëpis që jepet në grup, një plan, një projekt me zbatu faktikisht një projekt në grup. Në shamë një gjas e ndonë 2 grupe, edhe një grupe ka një projekt, për nëzën për shamë me hapë në firmë të madhe, budgetin e të firmës, kumere kredija, qka vynë personjete, edhe realizimit për shamë dhe përqindje të pikimit të firme. Për nëzën, që vetë që të lutë më njëre, këto projekte për klasë, që të lutë më njëre të shkohës nëse të dojnë. Tjetra, që kam preokupon, është dhe notat. Këtu për shamë me notat mesatare. Unë e saj dite në është halaja me sistemin e vjetër se në fond të vitit mëson ditër e mësime 5% në shkëm për mensh, që i haron në të vitit në një të kintu, edhe me një not kaluse, edhe ka përsen të vitit. Do të s'ka logik këtu? Po, kurse këtu, shkëm pej filimit vitit, dhe në fund vitit, po merë të fund vitit me satarja notës shfarët i pasit, duhet me pas për qau për shkote mes në të nota gjash ma e madhe, ti duhet me pas për një katër. Për ndyshe për të vitin. E bëjnat nëse kem pasë për shparat, atë në këtë që notat dhe i mishë dhe i në tërë, nëse kemë në kitë për vitit haleu shkove.
kjo se kjo rezultati fizik, që vjen. Edhe një tjetër raportet në mësuesit, profesorëve ose atintarëve me nxënësin, jo t'jenë ati njëre se e diktatit në klasë që të njët niza për profesorit, e krijimit raporteve shkëtnis me nxënësat, edhe në mënyrë dhe besimi me nxënësa. Dhe në tullë, paren, pa lidhje, profiterin fjala. Po gjithmonë atë mënyrë, po thamë në nizat e mësimit. To janë disa për shembull, që unë i shoh këtu të fëmijët, një amitë për shembull që kanë mësuar këtu, që kanë projekte për shembull shumë të mëdha, që faktikisht e zhvillojnë trunin Po, e gjenerata u treja, atyne që dojnë mu prosperu dhe më konë dikush intarmen. Po, kush është obliguese me jep kreditin, shtetin, nga bankë, nga me shtetin, përqimet e krediteve, edhe që nuk është në atë lamit për shembull. Ose në përgjithë, ose në përshembull landa përgjithme, po, në të kohë e mësojnë, të zhvillohen funksionimin e shtetit. Ka stimulim, shteti i stimulon, ju jap motiv edhe për të shkolluar shteti i fortë. Betim, jemi krejtësisht në fund. Nota për shembull, e këtyre dy grupeve u ndajke mesatarisht sa që në krypë me sukses atë projekt që kanë pasë të një javë në punu, atë projekt që ku të pja shpis, i që të lidhën këtë me mjetë, me kompjuterë, me internete, që komunikoj që në për shpis me zvetin dansat, edhe në fund, u jetë keni notë pas gjithë. Pa nga ta asyus, njëni ka punu ma pak këtë ma shumë, se dikus din ma shumë, dikus ma pak, dikus një mënë këtë e ndajë që sektor, kus me punu me bankën, kus me punu të shanë me financa, kus me punu me projekt ndërtimor, këtë. Këtu alim përsham, që që disa projekte që involvojnë, jetin një përshirë, pak ma shumë punës në profesorëve, në zonëve, të në rafë. Falënderit shumë për këtë farë konstatimi, këtë farë përgjigje që na dha në lidhje pak me arsimin atje, sepse duhet morim edhe modelen si shtet i vogël që jemi, për shembull që Zvicrën ta morim dhe këto modele që ti na i dha tani e tutje, ti kemi parasysh dhe ti testojnë njerëzit gjatë gjithë vitit shkollor, jo vetëm për një ditë të tregojnë ata dijen e tyre, po dija e tyre le të mbledhet gjatë tërë vitit shkollor dhe në fund japet ajo nota mesatare se është për me tutje apo për shtëpi. Faleminderit shumë Betim, urojmë që të kaloni sa më mirë dhe faleminderit shumë për inkuadrimin tuaj. Miru dëgjofshim. Vazhdojmë me ndonjë përgjigje në lidhje. Që lirisht mund të përgjigjem zotnis atje. Faleminderit për tina që boni këso pyetje dhe që boni krahasime të Kosovës me botën e jashtme. Mirë po ne jem duke i përcjell hapat dhe jem duke u angazhu, domethënë sa më varësisht tash prej uzimeve administrative që na mundsohen nga Ministria e Shkencës dhe Teknologjisë, Arsimit dhe Shkencës dhe Teknologjisë, të vlerësimi i nxënësit. Me të vërtetë përpara ka qenë vlerësimi klasik, mirë po tani me reforma vlerësimin e kemi ashtu si të zëtriu, domethënë me kurrikulin e re, me bëhet vlerësimi sistematik, domethënë gjatë tërë vitit. Nuk është vetëm me një notë, nuk është vetëm me qitë tabela, nuk qitet e tabela, por vlerësimi bëhet, domethënë disa herë, domethënë vlerësohet fëmiu se ku gjendet, domethënë me dijen të cilën e ka absorbu gjatë procesit mësimor, gjatë mësimdhënies. Vlerësimi në fund të vitit, domethënë nxirret nota e cila më të vërtet e ka meritu ai nxënës. Ndërsa te mësimi klasik edhe mësimi modern, edhe këtu kemi dallime se përpara mësimdhënësi ka qenë në qendër të vëmendjes dhe gjithë nxënësit e kanë dëgjuar domethënë mësimdhënësit. Mirë po tani përdoren metodat më të reja të arsimit, kështu që nxënësi është në qendër të vëmendjes. Nxënësi me arritjet e tjera domethënë të cilat i shpreh në gjatë orës së mësimit, jep atë rezultat të cilin domethënë ka pas mundësi ta absorboj për atë njësi apo për atë lami që është fjala. Pra, ka dallim mësimi klasik prej mësimit të reformuar.
Shpresoj që do të shkojnë në punët ashtu siç e keni edhe ju planin, si njerëz kompetent në arsimin e komunës së Istovutu për 33 që dëshirojnë me vërtet të jenë dikushat. Shpresojmë që do t'ju japet tamam verdikti i duhur në zonë sa mos mashtrohen ata për më jap nota falso, fake, siç më thonë nga tri tani. Por të jenë ata gjithmonë në koherencë me ato që e prezentojnë mësuesat ose profesorët e tyre që ta mësojnë, sepse është në nivel tjetër, nëse ata janë të pasuksesshëm në mësim, në shkollë, se sti merr kush në punë, aty testohen, aty mund të dështojnë, pra mos të mashtrohen veç me kalu vitin e 4 gjimnazin, se ajo është veç një pjesë, domethënë e kalueshmërisë së tyre, sepse ka jeta sfidat e tjera për ta. Unë falenderoj shumë për kohën që ke ndarë ti ashtu me dëgjuesit dhe përgatësisht me gjeneratat e reja dhe me njerëzit që dëgjojnë pak dhe të dinë se si është niveli i arsimit në komunën e Istovut. Shpresojmë dhe suksese të më të tjeshme në gjimnazin e Istovut dhe në shkollën teknike në Gurahac. Faleminderit për jush, faleminderit shumë për ftesën. Jemi të gatshëm çdo herë të japim informacione aq sa kemi mundësi, kështu që nxënësve, gjithsesi maturantëve, u dëshiroj suksese të tjeshme, nuk është vetëm rezultati matues ajo e cila e jep domethënë vlerësimin të maturanti, por janë edhe rezultatet e suksesit, dhe rezultatet të cilat i japin në provimet pranuese nëpër fakultete, kështu me radhë. Ne do shkojmë me disa letra të fundit dëgjuesë dashur, sepse jemi keqësisht në pjesën kur i kemi lajme nga Republika e Kosovës me të rejat. Shpresojmë të ketë informacione të mira për popullin shqiptar. Thotë Mengjesit, nderuar moderator, të përshëndes ty, bacënëzë stafin tuaj dhe të gjithë dëgjuesit e radios më të mirë. Kalofshi bukur sot e përdit. Respekt për juve nga Ismaili Puk. Ju përshëndes, një përshëndetje të veçantë shkon për moderatorin Respekt Gjavit Goruzha. I falenderoj shumë. Përshëndetje Radio Fondona, ju dëshiroj një ditë bukur në Rec Berisha, Barcellanet, Zvicër dhe sigurisht ose far Austrie. Kryesorja me perëndim ka të bëj. Moderatori i nderuar, përshëndetje për ju, mysafirën dhe bardhë dëgjuesit e Radio Fondonës, kur është fjala për arsimin, jo vetëm në Istok, por sipas mendimit tim, rënje drastike kanë në gjitha shkollat e Kosovës, sepse aty ku nuk ka disiplinë, është edhe që këshme që rezultatet mungohen. Me kujtohet shumë mirë kur në kohën e të ndjerit territorit Zotriot Audiorajm Gashit. Nxënësat e Istokut kur nuk kanë pas problem me regjistrim nëpër fakultete. E tani ku është problemi? Me respekt nga Lozona Muhameti. Faleminderit Muhamet, tani nxënësat e Istokut nuk po kanë shumë problem me regjistrimin në fakultetin në Universitetin Publik në Prishtinë, Pejë, Gjekundi. Dëgjues të nderuar, këtu është fundi i programit të Mengjesit për sot. Duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, bashkëpunimin dhe çdo gjë të mirë ju që bëni për frekuencën 98.8 dhe përkatësisht për programet tona, ju themi që ta kaloni edhe me tej një ditë sa më të bukur, ta keni një ditë pozitive dhe gjithsesi të jeni vetë pozitiv për ta pasur një shëndet të mirë. Nga unë Luart Mehmetaj, Teuta Endriti dhe stafi punuesi i programit të Mengjesit, takimin e sërishëm do ta lëmë së bashku do të jenë edhe nesër duke filluar nga i njëjti termin nga ora 8. Deri atëherë popull shqiptar, sa të mundeni, lumturojeni njëri tjetrin, sepse kjo është e mirë për shëndetin tonë. Miru dëgjofshim. Radio Fondona 98.8